Edhe thoshte dikush sot që qa bëhet që thoshte vetëm me gratë po e mund Edi Rama kënetën. Në fakt kaq shumë sa jeni ju sot këtu në këtë shesh, gratë dhe vajzët e Beratit, për të dëshmuar jo thjesht mbështetje, po për dëshmuar për kushtimin tuaj në këtë betejë për historinë. Bufi Knetës nuk i mbledh dot burra e gra në të gjithë qarkun e Beratit. Po më shumë se kaq, kjo nuk është çështje numrash. Kjo është çështje e një transformimi që ne kemi bërë të mundur së bashku. E një transformimi që nuk është thjesht një raport gjinor brenda Partisë Socialiste, por është transformimi që ka pësuar Shqipëria fal përfshirjes masive të grave dhe të vajzave në të gjitha nivelet e vendimarrjes.